Përshëndetje nxënës të dashur. Sot së bashku në lëndën e matematikës do të zhvillojmë një sinë mësimore zbatimi i mbledhjes dhe i zbritjes në probleme. Ju lutem që para vetës të keni librin e matematikës faqe 77. Vazhdojmë me detyrën 1, e cila thotë: Duke njësuar, gjejmë sa kilogram mund të peshoj ariu. Së pari zbulojmë rregullën e detyrës. Po shofim disa shigjeta, e cila na thot që numrin të cilin e fitojmë duhet ta bartim tek mbledhori i dytë ose tek zbritësi. Fillojmë me shembullin e parë që kemi detyrën. 415 plus 83 na jep shumën 498. Pra numrin 498 në bazë të shigjetës shohim që duhet ta bartim si mbledhor të dytë tek detyra tjetër. Kemi 201 plus 498 që na jep shumën 699. Numrin 699 duhet ta bartim si zbritës te detyra tjetër. Kemi 899 minus 699 na jep ndryshimin 200. Numrin 200 pra e bartim si pas shigjetës të detyra tjetër. Kemi pra 276 plus 200 na jep shumën 476. Numrin 476 e bartim të detyra tjetër si pas shigjetës që na tregon. Kemi 689 minus 476. Këta numra kur zbriten, na japin ndryshimin 213. Numrin 213 e bartim si mbledhor të dytë të detyra tjetër. Kemi 440 plus 213. Kur mbledhim këta dy numra, e fitojmë shumën 653. Numrin 653 e bartim prap tek detyra tjetër dhe zbresim numrat. 853 minus 653. Na japin ndryshimin 200. Numrin 200 prap bartim si mbledhor të dytë tek detyra e radhës. Kemi pra 350 plus 200. Na japin shumën 550. Pra, sa kilogram mund të peshoj ariu, cili është numri që e fituam në fund? Numri që e fituam në fund është numri 550. Pra, ariu mund të peshoj 550 kilogram. Vazhdojmë me detyrën e dytë, të cilën duhet ta plotësojmë dhe shohim të shembulli i parë që kemi numrin 705, të cilin duhet ta zbresim me secilin prej numrave që i kemi të dhënë. Kemi numrin 83, 75, 64 dhe 57. Fillojmë të zbresim numrin 705 me numrin 83. 705 minus 83 na japin ndryshimin 622. Vazhdojmë dhe numrin 705 e zbresim me numrin 75. 705 minus 75 na japin ndryshimin 630. Numri 705 minus 64 është e barabart me 641. 705 minus 57 është e barabart me 648. Vazhdojmë, kemi numrin 683, të cilin duhet ta mbledhim me numrat 63, 74, 29
dhe 48. Fillojmë dhe zbresim numrin 683 me numrin 63. Pra 683 plus 63 na jep shumën 746. 683 plus 74 na jep shumën 757. Numri 683, kur mblidhet me numrin 29, na jep shumën 712. 683 plus 48 na jep shumën 731. Pjesën tjetër u mbetet që ta plotësoni ju në shtëpi. Vazhdojmë me detyrën e tretë, njësojmë për të fituar numrin në qendër të rrethit. Po shohim të shembulli i parë që në qendër të rrethit kemi numrin 50. Në dritëkëndshin e gjelbër shohim numrin 950 që na thotë se së pari fillon të zbritet me numrin 160. Pra 950 minus 160 është e barabartë me 790. Numrin që e fituam e bartim poshtë dhe zbresim me numrin tjetër që na tregon shigjeta. Pra pas numrit 160 na vije numri 130. Dhe në këtë rast numri 790 që e fituam zbritet me numrin 130. 790 minus 130 është e barabartë me 660. Numrin që e fituam 660 e zbresim me numrin i cili gjendet në rreth si pas radhës. Kemi 660 minus 170 që është e barabartë me 490. Numrin 490 e zbresim me numrin e radhës që gjendet në rreth. 490 minus 150 është e barabartë me 340. Numrin 340 e zbresim prap me numrin 160. 340 minus 160 është e barabart me 180. Numër 180 e zbresim me numër 130. 180 minus 130 është e barabart me 50. Pra, në këtë formë, duke zbritur numrat, ne fituam numërin 50. Pjesën tjetër, detyrën tjetër, unë betet që ju ta punoni në shtëpi. Vazhdoj me detyrën 4, shprejhen e numrave e bashkoj me vlerën e saj. Po shofim që tek drejtë këndshit kemi të dhenë numrat të cila duhet të mblidhen, ndërsa tek këpurdat e kemi shumën e tyre. Pra, numrat kur i mblidhim e fitojmë shumën dhe e gjejmë tek këpurdat. E kemi për shembull 565 plus 189 që na japin shumën 754. Pra, numrat 565 plus 189 lidhen me numrin 754. Kemi pastaj 349 plus 434 që na jep shumën 783. Kemi 547 plus 269 na jep shumën 816. Pra i lidhim së bashku me shumën që e fitoj. Kemi numrin
585 plus 78 na jep shumën 663. Pra, numri lidhet, numri 585 plus 78 lidhet me kupurdhën që ka numrin 663. Kemi 537 plus 224 që e fitojmë shumën 761. Gjejmë numrin 761 tek kupurdhat dhe e lidhim së bashku. Pjesën tjetër u mbetet që t'i gjeni vetë të kryeni shumën, të kryeni mbledhjen e numrave dhe të lidhni së bashku me shumën që është tek kupurdhat. Nxënës të dashur, miru pafshim deri në orën tjetër.